çfarë diagnoze ka? Djali ka trublira, si quhet trublira i tonë, asaj si nervir, nervore i ka, faktikisht edhe ka si ka e zesmëllë i gotos. Epilepsi? Epilepsi, po. E epilepsi të sistemit nervor? Po, të sistemit nervor, po kjo është. Epilepsi të sistemit nervor. I rrugullova letrat se fjallat, ta është isha dhe pak të në vështot për vetit. Ta është një vita, dy sa të ketë mos i me mërë që të hileshet, pa, po së mësë jënë ti mërë hileshet, që të e më u po ndim atë difish. Na jënë dim, që a fëtë më delë, atë lej dritat, atë lej ujë, atë blinë e gjëme e hëngër, se du më bukë ujë, se të bim, po pa ka i di kile vëja, në kile sheqire, në kile urista, dy kile më kanune, por që a fëtë delin ato, jënë veti katëri për të hëngër, kushtët si kushtët. Vesh me rëbat falë me se su këm blinë e se më kanë liqë në kanë amë i një parë që rëmë blisë pakëm. Vesh me rëshët falë me. Su këm blinë e një parë që rëmë bje, se më i me. Si thëmë disa e thëmë qiltarin e të varëm, po thëmë për hirtë kanë amë i me. Ta mi shalë a druka për pas të një shpresë ka u me mni mu. Pa që kushtët vështira si jo. Ju keni edhe një vajzë, apo ja? Po. Vajza, sa vjeqë është? Vajza është ndë në vjeqë. Në klasë 3. Vajza nuk ka probleme, është e shëndetshme. Falë zotit e më, nuk ka probleme gjo, po më rak jam dhe për ato se tham, kam frikë tani, ka he frikë kam bërkë, nuk u mden. Po bashkëshorti juaj nuk punon besoj? Po jo, së punon. Merë një kemp? Verë që atë kemp, po nuk i dilë vëqë për vetën e vetë që i kemp. Sa i dilë natën, ditën, si ti thot me një vetë, së është i smunë. Kush kanë kur delë? Hik natën, thot jam të hing burrin. Thot kali stresin, kali mërziti. Natën? Natën. Ti nuk e mbandot? Po si do t'a maju, ne kom pas në bajt, po në kaj hem shtite, kaj her e maj, dhe ku disperdi drita. Po si e toni, ti pa pun, a i pa pun, ndërko me dytë së murë brënda familje? Se si e të dhe shpirti im ma di se si e të. Tu ble i leqet, tu bo vizita djelit, cop cop. Merë bërë që ka merë bërë që ati. Merë kemp djeli? Nuk merë kemp, i regullova letrat për kemp, ka një vit. Që i regullova, thash doktor Armando që e tha, ku dhe ta shtrejsh, thash nuk kom ku shtrej djelin, thash me nejt këtu, thash së kom në burnes mund, kom në gocë, thash nuk asu ku shë e buk, asu ku shë i lesë, ku shë i shplej, thash jem në kushtet vështira, thash pra nëjse me, thot unë t'abë të fledritimi, për kem të drejtoj për Shkodër, thot për fledritimin, edhe unë drejtova vetë për Shkodër, shkova takova doktor të aty, pleda bellën ato, me të thanë drejten ato nuk mjo përgjigje mirë. Nuk më përgjigjen mirë, më lërën, më vënune. Kështu i thash, unë kam djali smune, kam me këtë loj smunje. Së unë nuk ka nanë që të me po djali një invalid. Nuk e përse këta. Je nanë, po nuk ka, jam fri, thamë se o zotë kom thanë, që fse ka zotë për me kërë. Djali burë kujtë, më si nësë që një invalid. Sepse, vesh shpirti im ma di se që afhek me të smunit. Shpirti im ma di se që afhek. Se ka për tuka për një lavë gojë, bo fak i kanë të zonë babë e djelë, për një lavë djojë. Unë kom për të metë si punë albitri, ti dhe. Zihën shpesh? Kolla zihën, për zotë, shpesh zihën. Po që atë bëjtë, lejtë së mundë është që zihën. Të dy fëmijët më thej që i ke në shkollë, vajza është në klasën e 3, ndërsa djali në të nëntin, apo ja? Sa larkë është shkolla nga këtu? Është një gjysore larkë, po. Me këmbë? Me këmbë, një gjysore. I qonë çdo ditë ti? Po, çdo ditë i qoj. Çdo ditë në këmbë? Po, i bërë cilë, kalamajta dhe u dalë para, se... Janë në të njëtën shkollë? Në të njëtën shkollë, të dy, i kam. Por, djali është në klasën e nënte dhe... Të nënten. Motin që vjen, do kalojnë në gjimnas? Po, kam qef që tham, i shala drumë bëhot ma mirë, ta fosë në mi gjimnas, t'jap një gjimnas, e drumë shnoshet, tam, në edhe një policit, t'i ishë nuk futët pa një shkollë të mesmi. Pa. Kam qef, i shala drumë a bëzot i marë. Ka gjimnas këtu afër? Jo, jo, ka vetëm në qytet. Po si do t'ja bësh? Pastaj do t'a qosh ka makina, fshati? Po, ha me makina, ishala dhe me qatë asistencit more, që shtu më tu i tu me zorë ma, ishala thamë me nim në zotit dru, ishala, se nuk e di se si dhe baj. Po ti vetë, merë asistenc? E, morë asistencet. Merë, sa lek merë? Morë 52.000 lek. Pra, ti merë vetëm kempin e bashkëshortit? Po, dhe 52.000 lek asistencë. Tjetër lek nuk marr. Po ndihma nga bashkia e matit që mbulon. Ndihma me ka ndihmuar faktikisht. Të sillin ushqime, po ushqime me ka sjell, ku kanë ardhur për me sjellje për çdo muaj, po me ka sjell.